A ka ndonjë dua që të fillojnë prindrit me faljen e namazit. Allahu të bekoft që je i kujdesshëm deri në këtë dereqe për prindrit e tu. Kjo jep me kuptu se ti je vlad halal. Allahu të rujtë të bekoft. Të tillë duhet jenë gjithë djemtë dhe vajzat për prindrit e tyre. Duaja ka dy përbërës. E para është fjalet, shprehjet, të cilat i themi neve kur bëjmë dua, edhe e dyta është cilësia e asaj duaje. Fjalet ka raste në caktuara që disa dua kanë fjalë të caktuara nga Kurani dhe Suneti. Po ka disa raste kur nuk ka të caktuara ti për zgjedh fjalët e tua. Në këtë rast mu lut për prindrit, nuk ka ndonjë dua të caktuar që ka në Kurani ose në hadith që vetë që dua me bë, për mi uzu Allah e prindrit namaz. Prandaj i zgjedh ti fjalët. Edhe gjëja dytë që duhet ta kesh parasysh në rastin tënd është cilësia e duas. Cilësia e duas, çka nën kupton? Nën kupton sinqeritetin, sa të munësh më shumë kërkesha Allahut. E dyta insistimin në dua, mos më dorëzu në dua. E treta mendimin e mirë për Allahun xhaleshanu se Zoti s'ka më të refuzuat dua. Pra insistimin mos më nal, mos më dorëzu kur. Edhe në jetë gjithmonë merri për tri në jetën sa herë të bën dua për prind. Fjalët ti zgjadhi, ato fjalët të cilat burojnë nga shpirti, nga zemra, nga sinqeriteti, nga dashuria dhe dëshira për mi pa prindët tu në xhenet bashkë me ty. Allahu te ju zaf prind.